Zgjedhjet e 15 tetorit nuk vullosën fitoren e shumë kandidatëve për kryetar komunash, gjë që la hapësirë për rrethin e dytë i cili do të mbahet më 29 tetor. Analisti politik Xhelal Neziri vlerëson se partitë politike, pavarësisht koalicioneve, do të kenë një sfidë të vështirë, pasi që populli nuk mobilizohet lehtë. Por sipas analizës për komunën e Çajirit, Neziri thotë se në krahasim me komuna tjera në Çajir ka më tepër gjasa që të ketë sukses marrëveshja mes lëvizjes Besa dhe Aleancës për Shqiptarët. Diferenca e vogël që ka kandidati i BDI-s Visar Ganiu në raport me atë Besës së Zeqiria Ibrahimi, mendoj se të jetë një garë e barabartë midis të dyve. Nëse bëjmë një matematikë të pastër me këto numra që kemi, del që kandidati i Besës të ketë përparësi në këtë komunë, duke marrë parasysh se kandidati i Aleancës për Shqiptarë që tani më kanë lidhur koalicion ka marrë diku 2300 vota. Ndërsa për Tetovën, Neziri thotë se të dy partitë, edhe BDI nga njëra anë edhe Lëvizja Besa nga ana tjetër, duhet të bashkëpunojnë me partitë të treta që të mund të arrijnë fitore. Për të fituar, zotit Kasami duhet jo vetëm, nuk i mjafton vetëm koalicioni me Aleancën për Shqiptarë, po në fakt do t'i duheshin edhe votat e VMRO dhe Pomanes. Dërko që zonja Arifi në raundin e parë ka marrë po ashtu vota nga Lestërmaja, ndërko që në raundin e dytë do t'ketë me siguri, si pas paralemrive, një koalicion me PDSH, partia e cila mori 4500 vota. BDI në rrethin e dytë të zgjedhjeve do të përballet me lëvizjen Besa në 7 komuna dhe me Aleancën për Shqiptarët në 5 komuna, ndërsa në një komun me LSDM-n. BDI në rrethin e dytë ka e përsi në 11 komuna, edhe atë të Çajirit, Likovës, Sarajit, Tetovës, Gostivarit, Dibrës, Dolnenit, Teartës, Vrapçishtës, Zhelinës dhe Bogovinës. Ndërsa Aleanca për Shqiptarët është në e përsi ndaj BDI-s vetëm në komunën e Strugës. PDSH rezultat më të mirë ka korur vetëm në komunën e Studeniçanit, e cila në rrethin e dy do të përballet me lëvizjen Besa. Ndërkohë që LSDM dhe VMRO DPMN në rrethin e dy do të garojnë në 19 komuna. Nga rezultatet e rrethit të parë zgjedhor, LSDM është në e përsi ndaj VMRO DPMN në 13 komuna, edhe atë të Butelit, të Qashkës, Demir Kapis, Gazibabës, Grackos, Jugonovcës, Karbinci, Kisela Vodës, Makedonska Kamenicës, në Makedonski Brod, Rosoman, Starone Goriçan dhe Vinic. Përveç me VMRO DPMN, LSDM në rrethin e dy do të përballet gjithashtu në një komunë edhe me BDI-n, edhe atë në komunën e Negotinës, në të cilën BDI është në e përsi. LSDM gjithashtu në rrethin e dy do të përballet edhe me lidhjen e Romëve. Ndërsa kandidatët e VMRO DPMN-s janë në e përsi ndaj kandidatëve të LSDM-s vetëm në 6 komuna, edhe atë të Qeshinovës, Kavadarcit, Novacit, Probishtipit, Shtipit dhe Zërnovcit. Më 29 tetor do të votohet për zgjedhjen e krerëve të 35 komunave. Dy kandidatët të cilët në rrethin e parë kanë fituar numër më të madh të votave në komunat përkatëse, do t'i masin forcat në rrethin e dytë.